pritën të marrin dozën e parë të vaksinës, por u than se do të vaksinohen, vetëm ata mbi 90 vjeç. Të moshuarit qëndruan në pritje për disa orë në derën e pallatit të sportit flamurtari. Me disa prej tyre, u treguan më bujar duke i ulur në sallë. Pas kontrollit të listave, disa të moshuar u larguan pa bërë vaksinën. Shkaku, nuk ishin më shumë se 90 vjeç. Nuk vin vaksina sot. Kështu thon nuk ka. Rënsi ka i do vin. Do vin për nesër, këtu na keni prap. Asnjë përgjigje nuk jam. Vaksina vetë jetë, këto nuk e bëj. Në qoftë se doktoresha nuk jetë të dhëna, kartezi ka. U tallën edhe. Alinda Gjika, shefe epidemiologjisë, shpjegon se nuk ka mungesa vaksinash, por vetëm ndryshim të moshës. Sot do vaksinohen 90 vjeçarët. Janë lajmëruar nga mjeku i familjes 90 vjeçarët dhe plus. E njëjta situatë ishte edhe në Shkodër. Kjo e hënë kanë gjallur irritimin e të pensionistave të Shkodrës, të cilët kanë ardhur që të vaksinohen këtu tek qendra e vaksinimit. Shkak është bërë ndryshimi i fashës së vaksinimit me vaksinën Pfizer të persona mbi moshën 90 vjeç. Të moshuarit këtu mundohet ta kalojnë situatën me humor. Kenë ardhur sot, thonë me prit ditë mushish 90 vjet, unë a mund presove 4 vjet, 86 i musha. Unë kom 85 vjet, mi 90 vjet ne kanë thonë, ta shë a mund i bojmë edhe 5 vjet tjera, pa 90 vjet shë ata kanë krye punë, vërë janë shku në punë vjet. Se kanë bojnë 100 vjet e për pjet. Po këse më në thonë ne, 3 herë më në rajnë. Sa vjet jeni ju të dy? Kjo është 83, unë 89. 90 vjet shë për pjet, që shka atë tjerë. Ata shprehen të zgjënjur nga mënyra e organizimit, pasi janë njoftuar që të paraqiten pranë pallatit të sportit nga mjekët e familjes për të marrë dozën e parë të vaksinës.